e kanë si si fobi me marrë mdoket ato kutijat me ushqim punë. Prej shpisë, po, prej shpisë. Ushqimi prej shpisë është ushqimi më i mirë që mund është me marrë veç njerëz që kanë një ngritje të lartë mentale ose intelektuale marrin prej shpisë. Supa nuk është marrë me u konsumu ndrek. Cili faktor më i rëndësishme? Të gjithë. Po cili është më i rëndësishëm? Pa cili nuk bën heq heq. Ai që ti të hahet. Okej, se zakonisht njihet kjo mëngjesi. Thënja mas orës 6 mas ditës bën me ungër ose po. Mëngjesi. Mëngjesi është vakt shumë i rëndësishëm për me startu ditën, që ti për me pas një start ashtu ti nuk mundesh me nis makinën pa pas naftë po. Ose benzin ose çka do të qoftë derivat. Kështu që as ti si person nuk mundesh me u nis. Shumica e kanë këto kafen, mirë po është diçka shumë e keqe, sidomos në sezonën e verës, sepse kafja është dehidrues i jashtëzakonshëm i trupit. Kështu që ti kime dal është diuretik, ka efekt diuretik edhe kime dal komplet prej trupit ton ka me dal komplet ujit që ti ndoshta e ke mundu me rezervu gjatë natës. Kështu që starte me kafe në sezonën e verës. Gabu. Jashtë zakonisht i gabuar. Tjetra është pjesa e drekës, ta zonë që merat një drekë, kështu si ose nuk kohet fare tek ne, sepse është ajo koha që nuk është e përshtatshme për orarin e punës tek ne. Mirë po, pse mos me u bo që ajo 12:30 ora një, mos me u bo një kohë ashtu pak me konsumu diçka pak më të langshme. Supa nuk është marrë me u konsumu ndrek. Pse ti po merë supë ose nuk po merë me shdiqka, nuk është diçka i jashtëzakonshme, edhe është diçka i jashtëzakoni shumë e mirë për ty. Edhe në anën tjetër, është, do të thonë ajo, si, e kanë si fobi me marrë mdoket ato kutijat me ushqim punë. Prej shpisë, po, prej shpisë. Ushqimi prej shpisë është ushqimi më i mirë që mund është me marrë dhe definitivisht veç në shtetet e jashtme, ku do që më kara me vizitu, veç njerëz që kanë një ngritje të lartë mentale ose intelektuale marrin prej shpisë. Vërtet, edhe shumica edhe kisha shpresu shumë që edhe kjo më arë si ashtu zakon i unë i më boj për detë që më shkëri. Edhe me në që njërës ishin ushqy ma mirë, se shpesher keq ushqyrja me ndoj unë, vjen edhe si rezultat i rejtet ku tash të jetë punu, nuk mund është nështëta me zgjetë të ushqime në matë shëndetë shumë. Pa tjetë punë, dhe i kitë ku fizume. Shkon ham fast food, e ki që aty ofër, një bërek, një hamburger sot, një tost nesër, një sandwich mas nesër dhe bot, ma ndi shprehi. Problemi ma i madhë është që për me ndoa zingjirin e shprehis, do me thonë me këputat zingjirin e shprehis, dhe në matë moment që ti e këput zingjirin e shprehis, e ke kry puna tanë si dietolog. Kështu që na e kemë qatë luftën me shprehit. Ndërsa në anën tjetër, të pacienti që për me mujtë me të besu a i ty edhe me shtu pesh ose me hup pesh, pa tjetër është qasja.